Un sop riu kam pregatitur një fjalim bindës politikë. Të nderuara zonja dhe zotri, ju falenderoj fillimisht për pjesëmarrjen tuaj në këtë organizim të plot dhe për mbështetjen tuaj të plot. E ku ka më bukur se me një skotubim në mesin tuaj, mirë se keni ardhur e mirë se po ju gjejmë këtu në çajirin e zemrave tona dhe gjithë kombi shqiptar. Jemi mbetur këtu për të diskutuar për problemet që keni. Ndaj edhe ndodhem para jush për të shfaqur idetë e reja që do të çojë vendin ton drejt së armës. Duke pasur parasysh se po përjetojmë edhe konfliktin Rusi-Ukrainë, desha të ndërlidhem me presidentin e Ukrainës Vladimir Zelenskit, i cili ka bërë bujë shumë të madhe me shprehjen e tij si në vim. Në muret e zyrave tuaja, mos e mbani fotografinë time, por mbajeni fotografinë e fëmijëve tuaj, që çdo herë kur ti shihni ato, më pas me një vendime. Po pra, sot ne jemi dëshmitar të shkatrimit të Mjedisit, dëshmitar të shkatrimit të opcionave të gjepërta dhe problemeve në përshkolla. Sot, fëmijët shpesh ankohen se ju mungojnë hapësirat e gjelbërta edhe ambjente të argëtimit. Gjithashtu, edhe shumë kushtet të tjera elementare mungojnë në komunën tonë. Unë ju premtoj se do të arrisë numrin e hapësirave të gjelbërta, gjë që nuk ju shërbej vetëm fëmijëve, por edhe moshave të thyera. Vota juaj është shumë e rëndësishme jo vetëm për mua, por për ju dhe për të ardhmen e fëmijëve tuaj. Sot nuk vim para jush për t'ju ndarë në një betejë tjetër politike. Përkundrazi, sot ju ftoj nga kjo kultore të bashkohemi për ta vënë çajirin të parë dhe për të ndërtuar së bashku një të ardhme evropiane të këtij qyteti. Ne kemi nevojë për ju. Ne kemi nevojë për të gjithë ato banorë që e duan territorin dhe komunitetin e tyre. Këto premtime nuk janë vetëm boshe, janë veprime e jo fjalë. Të dashur bashkëqytetar të mi, unë ju siguroj se do t'jem garante për realizimin e aksioneve që ju të shqipni për qeverisën tonë lokale. Kështu që unë e kërkoj mbështetjen tuaj. Një vot për mua, një ardhmë më e mirë për ju. Më lejoni të theksoj se një parti ekziston jo për vete, jo më vete, por për shoqërinë dhe me shoqërinë. Ju faleminderit shumë dhe shihemi në fitore.